Meq të mirë, libra të mira dhe një ndërgjegje të qetë. Kjo është jeta ideale, paktën kështu ka thënë njëri prej shkrimtarëve më të njohur amerikan, Mark Twain. Dhe ne sot, unë në fakt jam shumë e lumtur që bashkë me ne kemi një mik tonin të mirë, i cili kam një problem me mikrofonin. Atëherë, kemi bërë kështu. Do t'ju prezentoj fillimisht mikun tonë. Një mik tonin të mirë, një shkrimtar të madh që kemi pasur fatin ta kemi edhe herave të tjera në takimin tonë të pasdites. Është fjala për shkrimtarin dhe botuesin Abdullah Zeneli, i cili këtë ditë na ka sjellur një libër me poezi jashtëzakonisht të veçantë dhe unë them shumë të nevojshëm për letërsinë tonë. Por për me kuptuar çka ka me na tregu rreth këtij libri, zotri Zeneli po e marrë dhe po e vendos mikrofonin, nuk prish punë ulti, mos u ndjej keq. Sikur e harrum sot mikrofonin, zotri Abdullah. Atëherë, po e lë këtu, ta vendos mirë këtë pjesën tjetër. Më falni, jam bërë një gjysmë toniste sot. Të më falësh, lutem. Ta vendos pak. Mirë është. Tashti, kështu që duket në bukur dhe e lëm kështu. Rabini im është titulli i librit të ri, një libër me poezi. Unë pata rastin të shoh kalim shpejt e shpejt disa prej poezive, por ç'është Rabini? Mësues, mjeshtër, bariu i popullit, hebrej në një farë mënyre, por që këtë rast ne kemi një mësues, një bariu më them të popullit shqiptar nëpërmjet këtij libri. Kam të drejtë apo jo? Po, keni shumë të drejtë edhe është pikrisht ashtu. Po kam arrit në më thonë që ta betimin një rabin, se cilë e ka rabinin e vetë. Gjeta qelsin, do është ta në një moment krize, në një moment kër kisha nevoj një bashkëbisedim me dike, rabini është ndiki mirë, erdi në studio, erdi aty kur i kupi kafe, erdi në mendime, erdi në reflektime, një përvojë e madhe jetësore, jo shumë dije, por shumë përvojë, edhe gjeta personifikimin, në më thamë, kështu që e vodha një personazh. Dhe keni gjenë një figurë vërtet bukur. Nga kultura ebreje, po jo e vetëm ebreje. Është e të gjithëve, në fakte. Gjithë popullore, gjithë njerëzimit, edhe me cilin bashkë bisedova, shtrova pikpamjet e mia, vështirësitë e mia, po si thuhet e hallakata pak të rabinin, por fakt e hallakata vetë vetën. Dhe libri ka filluar të shkruhet, në fakt, me 2 qershor të vitit kaluar, edhe u shkryer me 5 orë. Por rastisi një miki im i ngushtë, Roland Gjoza, me insistimin e tij se libri s'do dilte akoma, sepse ndërkohë edhe 5 libra tjerë presën radhën e botimit, po unë fillimisht do të asharoj një gjë. Fillimisht jam botues. Për vete e kam lënë vetën. Unë me qëllim e përmenda fillimisht që jeni shkrimtar, sepse... Po, edhe kështu që ndoshta ishte koha që dal me një libër i cili në fakt është një poem për vetmin, poem për vetveten, poem për një shfryrje. Edhe kjo pandemia më bëri mirë, sepse si stimua libri, e kërkoj Rolandin në New York, më bëri një nder shumë të madh me parathënie, natyrisht ndoshta diçka nuk e meritoj sepse është tepër e egzageruar ajo, e falenderoj, shumë e falenderoj, por falendrimi më i madh është tek lexuesi i cili më ka ndjek rregullisht në rrjetet sociale, në Facebook, sepse çdo poezi ka datën kur është shkruar. Natyrisht ajo është reflektimi një përvoje të hershme, një si them, për kushtimit tim ndaj librit, ndaj leximit, këtu ka shumë filozofi, ka shumë dialogje. A janë dialogjet e fjalat Platonit, si është njohuri, apo retorika njohur e Aristotelit, për cilat unë marr shumë vite, apo poetika e Aristotelit, e Horacit, e gjitha. Kam punuar shumë me Iliadin, me Odisein, vite, kështu që si duket ajo ka ndikuar nga dalë edhe reflekton këtu në poezi. Është diçka shumë interesante që ka shumë momente të cilat është dashur të thuhen artistikisht, mos të ketë patetik. Shpesh herë ka edhe varg i cili nënshtrohet metrikës dikun për të parë se nuk është asgjë e rastit, sepse
poezia, me qenë se shkruhet shumë edhe është mirë që shkruhet shumë, nga njëherë edhe abuzohet me vargun e lirë, kështu që vargu me një metrik, me një rimë mrenshme, me një rimë t'jashtme, është pak më specifik dhe prandaj janë të mëdhej, na im Frashëri, Gjergjfishte, janë shumë të mëdhej, ne të paktën e kemi atë traditë dhe secili prej tyre është ai rabini im, edhe tek Naimi, edhe tek Gjergjfishta, po në fakt kam shfletuar shumë edhe Talmudin. Kam shfletuar shumë edhe duhen ato koordinata. Kam hyrë shumë edhe në Google Map për me pa ku janë sinagogat në Paris, ku janë sinagogat për fjala në Rom, ku janë se për... Sinagoga është një tjetër figurë, unë them që e keni zgjedhur në pothuajse kështu që duhet të futesh në atë botën e shkretetirës, në atë botën e laboratorit, atë këndin që ka rabini, edhe një farë mënyrë të identifikohet, po është edhe një diçka shumë interesante, ndoshta nuk e teprojnë që ose them. Jo, të lutem. Unë ka pas një gjysh nga i cili e kam trashëgim leximin, librin. Ai ka qenë, si të them, në shkollë, në medrezën Shkup, me babajnë e Beki Femiut, më thënë, gjyshim ka qenë. Po gjyshim se nuk ka qenë rahat gjoks, ka kryer punët e tia, po leximin e kisha nga ai, si fëmijë habitesh, ç'është ajo magji që e tërheq atë që lexonte. Kështu që ai rabini mund të jetë edhe gjyshim, ai me mjekër, kështu që tani edhe unë pak a shumë për me i prëngja pak rabinit duhet një 2-3 muaj të jem pak a shumë si filozofi. Po reflektimet e rabinit shihen në çdo varg. Unë jam në farë mënyrë shumë i lumtur që jam zbras pak përmes këtij libri. Gjithmonë kam qenë i rahat gjok si botimeve të tjerëve. Këtu po du të dalë, sepse edhe Rolandi e thot në parathënje, si kur na jap po e hapësirë të gjithve, por vetën e linte mbrapa, këtë shpirtin e artistit, të shpirtin e shkrimtarit, si kur mundoj që me çdo kusht ta zotronte shpirti botuesit, dhe në fakt, unë them që keni bërë pak dëm vetës në këtë aspekt. Gjithmonë duhet për ta ndreq një punë, duhet lënë një punë. Patjetër. Edhe unë jam shumë krenar, se faktikisht gjithë libra që i kam botuar të autorëve që nga Homeri, Mejri, më bashkohori, i konsideroj si me qenë të mitë, sepse përndryshe po të mos identifikohem me diçka të tillë, me pas një dashuri të veçantë ndaj librit, nuk do të arrijej kjo dhe është shumë interesante. Mua si vjet bëhet 30 vjet nga shtëpia botuese Buzuku, edhe një 2 muaj ditë bën 30 vjet. Edhe para 7-8 muajve, një vjet kur është planifikuar ky vit, nuk është mendu, por asnjë se ke menduar se vjen kjo situatë. Po kam hyrë shumë detyrime, se kam marrë shumë drejta të autorëve të botës, sidomos francezë që i kam shumë për qefi. Edhe jam proces, ta hanë kohën, po ja, njëri u gjenë kohë, duhet një sistem ta ketë në kohë. Thjesht me menaxhu në Po, absolutisht, sepse kohë ka sa duhesh, më ka thënë rabini. Nga ajo që arrita të lexoj, e thash kisha pak kohë, më duhet të shfletoja nga pak prej secilës poezi që të kuptoj pak më shumë për librin, është që ky rabini, ky libër në fakt na flet. Për një moment flasim për dashurinë, më pas kthehemi flasim për të themi fenomene natyrore, flasim edhe për politikën, ju e thatë ka shumë filozofi. Me një fjalë si kur keni prekur çdo cep të jetës me këto poezi që keni sjellë. Po në një moment i thash rabinit, po pse ke shetit këtë botën, e ke pa këtë botën, pse s'vjen edhe në Kosovë? Edhe i ram nga Durrësi, i ram nga Butrinti, erdhëm nga Drini, edhe erdhëm në Kosovë, mandej e qoha 2-3 vende. Edhe u habit, mandej ajo kipa, ajo që kanë rabinët, edhe me plisin tonë ishin diçka ngjajshëm me atë që e banë edhe papa. Edhe doli shumë interesante, kjo doli që diçka diku në gjenezën e kemi afër, nuk kemi larg. Kuptohesh i mirë. Nuk kemi larg, kuptohesh shumë mirë, kuptohesh. Të kuptoj. Edhe ndoshta po them lexuesi është ai që do ta vlerësoj. Pavarësisht që prapë po e përsëris Rolandi ka bërë shumë ner. Edhe ka kap, dhe më thanë, momente, jam i njos edhe një farë mënyre miqësia, sidomos të rrjetet sociale, kryen një mision. Shikohet shumë televizioni në këto telefonat e merqër, po edhe lexohet shumë edhe më kisha detyrim, po thuj se çdo ditë e shkruaj nga një poezi në këndin kur ri,
Herë vjen rabini, herë nuk vjen, herë më qonë porësi. Po mirë. Me një fjalë komunikoni bashkë. Po. Ajo që më pëlqeu më shumë ti në këtë libër, zotëri Zaneli, është fakti që si në Kosovë, kudo edhe në botë, kemi lexues të cilët pëlqejnë të lexojnë një poezi të marrin një kuptim thjesht dhe me aq mjaftohen. Por ka edhe lexues të cilët duan të dëpërtojnë më thellë në mendimet e juaja, në mendimet e rabinit në këtë rast. Dhe prej asaj që pash është që këto poezi mund t'i kuptojmë të gjithë, varësisht se si duam t'i lexojmë. Është gjetë mënyra, duam t'i deshifrojmë apo thjesht t'i lexojmë sa për të shuar, të themi etjen tonë që të shohim dhe të lexojmë diçka të bukur. Këto, domethënë, përpas dijes përgjithshme filozofisë, asaj që na jep libri historia, ka dhe shumë personale, janë meq, bile shumë kanë pyet kush është kjo Tina, kush është kjo vajza, kush është kjo tjetra. Mandej kam gjetë mënyrën se si ta deshifroj ose dekodoj edhe gjendjen shpirtërore, familjare, është gruaja, janë fëmija, po është gjetë mënyra si të thuhen ato. Gjithmonë me një tis të literaritetit, të më thonë, tjetë artin, jo patetika, jo gjërat thuhen trosh, sepse në fakt duhet edhe thuhen trosh, po duhet pak një mëlmes, duhet pak një aromë, duhet pak një, si pune ushqime që duhen disa mëlmesa dhe të jep një shije që të ketë diçka një të veçantë edhe kujtoj që me aq sa kam rritë, të më thonë, përmes komenteve që japin se çdo ditë janë botuar këto, edhe bilem është shënimi i parë që kretë këto poezi janë shkruar në Kafe Monaco, ku unë kam atë kandin tim, sepse tani me këtë telefonin e mençur e ke edhe bibliotekën me veti, e ke edhe ambientin, i ke gjitha. Se përpara sinonimi një veprimtarie ka qenë zyrja sepse ka qenë telefoni fiks, për shkak asaj telefoni fiks. Kontakt. Kam bet çështja e zyrës, se tani ku je në aeroplan, sepse je e ke vetin shkretësir me rabinin, e ke domethënë filozofinë, ke gjitha. Edhe kam kaluar shumë shkretir, kem jetë shumë me rabinin, edhe për shkretir. Natyrisht sigurisht në këtë botën imagjinare që keni krijuar. Dhe më bëri shumë përshtypje. Zakonisht, prej asaj që unë kam pasur fatit të lexoj, poetët pëlqejnë dalin në natyrë, si thua ti qëndrojnë në atë zyrën ku e kanë atë komoditetin. Dhe të krijosh në një kafenim duket pak sa e vështirë. Ka shurmë, ka muzikë, njerëz të cilët sigurisht ka shumë që ju njohin dhe duan t'ju përshëndesin. E kishe të vështirë apo ishte pikërisht ky ambient ai që ju inspironte më shumë? Po, është zhurma që më emocionon dhe më frymëzon, sepse krejt universi është një zhurmë, është një kataklizm, është një... Ju e dini, kur lind fëmia, vjen me vaj, bërtet, qanë... Gjithçka është një lloj zhurme. Po, dhe është në lëvizje, krejt universi është në lëvizje, dhe ajo atmosfera që hyjnë njerëzit, duan të takojnë, mandej edhe punoj zakonisht, nëse jashtë modestisë, deri në mëngjes kur agon unë punoj, domethënë, punoj punë që duhen koncentrim, që s'të pengon askush, as telefonat, askush, dhe në orën 5-6 e kam të rregull punën. Dhe ambienti ku unë jam vetvetja, jam faktikisht në ambient të kafenesë. Jo, s'është ai kafeneja dikush me atë pejorative që është vend i keq, jo, takimi bën kafenesë. Ju e dini edhe presidentët e krejt botës komunikojnë me rrjete sociale, para se dalën faqen zyrtare, qoftë presidencës, qoftë qeverisë, kryeministrisë, dalin në Twitter, dalin në Facebook, domethënë opinionet e bushtetasve. Kanë rruar pak situata dhe nuk duhet ta shikojmë kafenen si diçka që është pak neveritë, se përkundrazi është e mira sepse takon njerëzit. Edhe nëse ky libër ka diçka të veçantë, ka pikërisht luftën me vetminë. Vetmia, sa të krejt bota vuan nga vetmia. Sa më shumë që kemi miq në rrjetet sociale, ti faktikisht je edhe më izoluar, sepse nëse zgjerohesh tepër, vjen një moment edhe ke nevojë për personin tjetër. Është dinamik tjetër, kanë lëviz gjërat edhe nëse këtë realitet arrin ta zbërthesh. T'ju them drejtën, është pak ma lehtë me poezit, se dëshira ime është shkruaj romane.
por romanit i merr 3-4 muaj, unë se kam shumë kohën e Balzakut, janë në obligimet si botues, janë obligimet mbijetesës, janë obligimet e ndaj botimeve të ndryshme, dhe më thonë 50 tituj më rrinë në dryez, presin të botohen. Çdo ditë komunikon njerëzit pyesin nga krejt bota ku është dëshkrimi im, si është dëshkrimi im, përkthime të ndryshme. Bie fjala unë deri sot mëngjes kam punuar në një roman të Erik Fey, një shkrimtar i cili që tha parathanet e Ismail Kadaresi ka shkruar në Paris, e romanin e tij Parigji, e kam proces domethënë dhe tash më pyesin ku është, si është, çka është. Mungonte libri fizik, i them autorit ma dërgon PDF-n që ta bëj krahasimin, janë gjëra që nuk i sheh lexuesi, po të marrin kohën. Sigurisht ato kërkojnë po duhet shumë kesh energji. durim, duhet kesh domethënë qetësi dhe kjo është bota, ky është realiteti. Por kur pushojnë gjitha vjen vetmia duhet ta mposhtësh, ta mundesh me diçka. Ajo është krijimtaria. Edhe kujtoj që kam për një poem për vetveten, por nuk është vetvetja. Në fakt, unë them, po e lexuam me vëmendje se cili mund gjejmë diçka nga vetja e jonë. Sepse është njëjtat problemi kemi gjithë. Urojt mos i kenë problemin, kuptimin general, përgjithshëm, po jeta është e tillë, kemi lakmini, kemi dëshirat, kemi dëshirat e pararealizuara janë të merr. Kjo si po këto trendet e botës me këto pandemit, me këto shkrijoni kaos, po edhe në kaos ka zgjidhje. Edhe në kaos sepse universi është dashur miliarda vit, 4-5 miliardë që të sistemohet dhe të jetë kjo harmoni që është sot. Kështu që është këtë duhet ta bartim, ta përçojmë edhe tek krijimtaria. Qofse unë në fakt e përmenda që kemi poezi të dashurisë, të fenomeneve natyrore, të politikës, shumë filozofike, dhe të gjejmë një mes, të themi këtë mesin e artë mes krejt këtyre poezive. Unë do doja shumë që një poezi nga ky libër të ndani me ne, jam e bindur që edhe shikuesit tanë do të dëshiranin diçka të tillë, po a lë juve për zgjedhjen, sepse po besoj që ndonjëra prej tyre duhet të jetë më për zemër për juve. Rabin o Rabin. E shikova gjatë Rabinin, kot fliste, asgjë në vesh nuk më hynte. Nuk di përse me ardh zjarr më fliste, po për dashurinë më fliste. Të gjitha nuancat i ka përceu rrëfeshëm për të ndalur te mlefi mbledhur në gryk. Më shkoi mendja mos fliste me rrotlla, me ndonjë thashë them ka rastisur në strofën e tij. Një copë letre herë nxirrte nga thellësia e librit që e bardh, jo si fletët e verdha, i shtrëngonte syt mbi një bilur. Çfarë lexonte kur rreshtja më kaploi? Nuk jepej Rabini, dora i dridhej, nga mjekra kuptova se nuk bëhej rehat. Zgjata dorën, letrën afrova, ishte një dorëshkrimimi i harruar te Rabini, fliste për dashurinë dikur verbuar, kujtoja atë botë në letër për ta përjetësuar. Dashuri është e sotmja, më tha, jo ajo tashmë e harruar, ti dikur fluturoje, ani mirë, duhet kujtuar, por kur mos harro si vetës, as kujt mos i beso. Dashuri është ajo që të do të ftoht, nesër nga ajo të mos vi ndot. Shumë e bukur. Janë momente, do më thonë, më kapë, se fakt poezia është qast, është moment, është si thuhet, është edhe o kapët, o skapët. Edhe unë them që donë shumë dashuri poezia, sepse po se pate këtë element, mund të jesh shumë i mirë në vargje, në gjitha aspektet tjera të krijimit një poezis, po kërkon shumë dashuri që të ketë këtë magjin që reflektoj kjo poezi të themi. Rabini ma dha këtë mundësi, është një gjetje shumë e mirë, natyrisht nuk është, si të them, burimor origjinale imja, sepse kanë përdor... është një figurë që e gjejmë, e hasim shumë në letësi. Mirë po pse të mos japim edhe ne një identitet, një tonin, dhe besoj që do ta gjej veten kështu nga ajo që më kanë përcuar miqt gjithandej. Është një gjetje e mirë dhe unë ndihem rehat, ndihem mirë që kam bërë diçka, kam në farë mënyrë shprush, si thuhet atë zjarin votër edhe dalin të gaca që japin pak ngrohtësi,
poetike apo edhe ngrohtësi të këtij funit që në mbushin jetën, sepse me këto probleme që po hasim, me këto ka nevojë njeriu në një moment pak të shmangjes, të ndjehet pak rehat me artin. Arti duhet njeriut. Edhe mu më ka shpëtuar këtë vetminë e madhe që ka shpëtuar krijimtaria. Ndoshta i mbeten borxh shikuesit. Janë 5 libra që presin, i 6 është duke u shkruar, edhe një 20-30 poezi kryet edhe i 6. Po dëshira ime është ka lënë roman. Uroj ta kem shëndetin edhe një farë mënyre do të isha rehat shumë sepse adhuroj një nga penat më të mëdha të botës, Balzacun, jetën e tij, e di ndoshta më mirë se babës tim. Është kënaqësi kur e gjen veten diku. Sikur të kishe kohën e Balzacut, e thatë edhe ju. Po, aty në mbylli perdet derisa deri në mëngjes, po them punoj, këtë kam nga Balzacu, i kam përkthyer 2 romanet Balzacut, po s'kam pas guxim të shënoj me emrin, kam me pseudonim 2 romanet Balzacut i kam përkthyer. Do të kisha dëshirë shumë për kthej edhe një 3-4 që jenë pa përkthyera, po gjinit kohë. Unë them që kjo është shumë e rëndësishme për letërsinë tonë, me tekst veçantë për studiuesit e ri. Kolonelin Shaber, një mrekulli e Zotit, është maca që lunte me top, një nga romanet Perel, pak e njoftë. E i kam përkthyer të para lufte, i kam përkthyer i botuan 8 çunat e mi para një 3-4 vjete. Dhe kanë për mirë. Zotri Zaneli, ju përmendet që veç keni në proces edhe libra të tjerë. Unë duhet të mbes edhe më tej të ky për cilin po flasim sot. Nga shtëpia botuese Buzuku ne jemi mësuar gjithmonë të shohim promovime të veçanta. Promovime të cilat në një farë mënyrë thejnë këto klishet, nëse mund të themi, të promovimit të librave. 2-3 njerëz flasin e aty dhe me aq harohet libri. Gjithmonë keni sjell një mënyrë një qasje tretë promovimit të librave, që në fakt ka rezultuar suksesshme, sepse interesimi i lexuesve është jashtëzakonisht i madh. Të paktën këtu unë kam arritur ta shoh. Do të ketë një promovim të tillë ky libër, apo po prisni që të botojnë edhe këto 5 të tjerë dhe dilni me diçka të kësaj natyre? Librat e mi si ka promovuar asnjë, sepse mu promovoj të tjerët jo vetën. E tham këtë zaher. Por mund do të ketë ndoshta ndonjë befasi, ndonjë iniciativë. Nuk e dia do të mbahet panajiri i librit të Prishtinës, se qeshor është dashur të mbahet, domethënë muin që jemi, po kalon pothuajse. Qoftë mbahet shtator dikun, qoftë ecë mirë. Mund të ketë në një aktivitet gjatë panajirit. Ka informacione rreth panajirit, po ende nuk dihet saktë sa. Nuk dihet qoftë, domethënë kjo varet prej zhvillimeve, domethënë prej pandemisë, varet shumë po situatës. Edhe do të ishte mirë, po kulmi është Tirana. Tirana është në Andorë, besoj që deri në Andorë është as zgjidhet problemi, paktën ne kemi Tiranën. Tiranë grumbullohen shumë, se po them edhe 30 vjetori i shtëpisë botuese duhet në një mënyrë ta, edhe pse se kam kremtuar asnjë për vjetor. Unë jam nuk jam jetar i rahaxhokës vetvetes. Promovimet e tjerëve para sa kam bërë shumë veçantë, që e vuti edhe unë spikam, sepse duhet, arti e dënë veçantën, më thonë, edhe në qofse ti s'ke arrit se cilin libro, se cilin autor, ta kryesh një veçanti, s'ke bërë asgjë, sepse uniform është vetëm rrobat ushtarake, janë uniforma, edhe duhet ik uniformitetit edhe në artë, edhe në jetë, edhe në gjitha. Nuk besoj, them, nga librat që kam pas dëshirë t'i promovoj, ka qenë një libër që kam shkruar si refugjat në Korçë, edhe ishte detyrim në një gazetë lokale në Pogradec, Nusiti quaj, ishte, domethënë, botuesja e farefisit të Lazgush Poradetit, Afroviti Gusha, edhe kishte do faqe të hapura për kosovarë që ishim atje në refugjat, edhe fillova me një shkrim, edhe mandej u mblodhën edhe bë libri, to ka shqiptarët, bile, atë shumë përmendet personalitete, përmendet ajo bota si Korçë, edhe Pogradet, sa një miki imi, një kopi kyqyku, me të parë librin e përktheu dhe botoj edhe romanisht. është një dramë personale e imja, por e gjithë kombet që ndodhi me atë egzot, po është kap, se është botuar sa kam qenë refugjat, ka qenë një optimizëm shumë i madh, një dëshirë për të realizuar, për të kurorizuar një 2000 vjet i robërisë dhe ndodhi liria.
ma mirë që ndodhi liria se sa një promovim të bëja një dasëm ose një aktivitet. Kështu që nga gjithë librat kam pas dëshira te për shkak të raporteve që kanë qenë pritjes të jashtëzakonshme të neve që na ndodhin në tokën shqiptare dhe gjithkund ishim refugjat në për tokën shqiptare. Por edhe për rabinin besoj që do të krijohet mundësia. Do të ishte diçka e bukur. Ju përmendet përkthimet. Është menduar që ky libër të ketë edhe jetën e tij, të themi jashtë do të përpiqem për shkak se i bën nder integrimeve, si them, sepse në botë çmohen shumë diversitetet, por në këtë diversitet kulturash e mendimesh ka diçka shumë përbashkët, një filozofi shumë e përbashkët. Edhe tematika, edhe fjalori, fjalësi, ose çdo gjë që është thënë këtu, figuracioni, përmendja se kur përmendet në një varg dikur asgjë nuk është e paqëllimt. Unë kujtoj që do të më rri që qofse krijohen mundësit, sepse natyrisht kjo do punë, do përkthim, po shpresoj që ja vlen sepse duhet pak të imponohemi edhe ne botës. Mos presim sepse unë shpeshherë jam edhe në kundërthënie edhe me këto personalitetet që kemi, me një lule nuk qel pranvera, ose me një dallëndyshë nuk vjen pranvera, kështu që edhe një kadare, shoqër që kemi, po duhet shumë autorë që të përkthehen dhe të shihen që ka në këtë diversitet, ka dhe mendime që përputhen, edhe ju po e shihni edhe Nobelin e mori një tip ekstravagant, sikur që ishte Handke për shembull, dhe pse mos merret se duhet të jenë konkurrentja 5-6 ose 10 kadare, jo vetëm një letërsisë shqiptare. Kemi letërsi shumë të madhe, unë për shijet e mia letrare dhe nuk nguroj ta them, me fjala është i jashtëzakonshëm Roland Gjoza, është i jashtëzakonshëm Fatos Kongoli, është Bashkim Shehu, është Zia Qela, Ridvan Tibra, Ardian Kyçyku, domthon ka emra të jashtëzakonshëm që duhen të shpalosin botës, du të shohin bota këtë letërsi të madhe që kemi. Sikur e promovojmë pak letërsinë. Po, përfitoj pa nga rasti të them edhe diçka, se tash gjithmonë gjuhet një shkas për të thënë diçka. Po. Ne në vitet 60-70 kemi pas poezinë ndër më të mirën në Ballkan, poezia e Kosovës. Sepse duhej shkrimtarët, poetët shumë të mëdhenj që kanë qenë, pavarësisht që kanë qenë pak a shumë në të strukturat të asaj politike, deshte, por dashtë fërkohen, po kanë bërë emër një poezie jashtëzakonshme, sepse është dashtë rëbrin të thuhet rëbria përmes simbolikës, edhe ka qenë një poezi shumë e madhe, shumë e fuqishme për shkak të figuracionit. Tani pak si thuhet, kur ka shumë shtypje parash, ndodh inflacion, kështu që kemi edhe inflacion edhe në punën e botimeve të poezisë, po në kuantitet, në sasi, natyrisht është edhe cilësia. Kjo është punë e botuesve, të kenë fizionomi botuesit, tash po dal në rrafshin tjetër, si botues jam shumë i përgjithshëm, nuk kam dashur të botoj. Bili nga njerë thëmë, qofse mund të krenohem për diçka, krenohem për atë që s'kam botuar, për atë që s'kam botuar. Sepse duhet dishtë edhe të refuzosh. Sepse janë krijuar disa standardet, mos hargjohet kot, sepse një lexues ose lexuesi i ynë shumë i brisht. O duhet afruar, o duhet pas kujdes ta largosh, se nuk e afron dot më me libra. Kështu duhet shumë kujdes i madh. Ju keni pa emisionet që keni ju vazhdimisht duhet bëni emisione të mira që të thoni qëndroni me ne, se nëse nuk e bën emisionin e mirë, ai kot nuk qëndron me. Kështu që duhet jetë profesionalizmi, duhet jetë tematika, duhet jetë po flas për librin. Unë kam arrit që me shumë mund ta depërtoj librin shqip në Paris, në Frankfurt, me shumë mund. Për fat keq si vjet nuk jam mundur, edhe pse isha përgatitur fort mirë. Po kam arrit një gjë, e them pa modesti, kam arrit një gjë që një libër që botohet në Paris jo të jetë i baradhëleshëm, për të jetë me cilësi edhe më të mirë, ndoshta se sa Paris, dhe kjo është kënaqësi e madhe. Para 2 vjetesh ishte përfitoj nga rasti që se kemi kohë. Kemi edhe pak minuta. Ishte një autor, François Henri Desarable, edhe kishte një roman shumë interesant, edhe gjëja e parë që pyeti kur erdhi në Prishtinë, tha pse zgjodhe romanin tim për ta botuar. Edhe unë pa një pa dy thash tematikën që keti në roman,
unë kam lexuar romanin e atij personazhi që e ke në vitin 1976. Domethënë kohën kur ai s'kishte lind ende. Unë e kam lexuar. Dhe këtë dua të them që asgjë nuk ndodh rastësisht. Është fat i madh që kultura jonë, qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë, qoftë në Shkup, e gjethiu është në korrelacion, është në koherencë me letërsinë që krijohet kudo në botë. Nuk e kam as një kompleks kur takohen me botuesit më të mëdhenj, me Galimard për shembull, me raporte të jashtëzakonshme. Edhe ata nëse njohin botuesit shqiptarë, njohin qoftë Buzukun, qoftë edhe botues të tjerë. Edhe me vetë faktin që janë krijuar industri e botimit librit edhe në Tiranë edhe në Prishtinë, me panajirit, me gjitha, me frekuentimet që bëjmë nëpër Parizë, nëpër Frankfurt e për gjitha, tregon që ne jemi të pjekur, kemi arrit standardet edhe a bëhen vizat, as bëhen vizat, ajo është problemi i qeverive, nuk është problemi i bëne botuesit, krijuesit e kemi krijuar detyrën tonë. Unë thash që kemi edhe pak minuta, por mendoj që më së miri këtë biseda për mbyllim do të ishte me një tjetër poezi. Po pajtohesh me mua? Patjetër. Mirë, me që Tinën e kemi përmend më shumë unë them njëra prej figurave kyçe pas Rabinit në këtë libër, ndoshta do t'ishte diçka e veçanta ta kishim në poezi. Tina më dhem, do t'a leja për herë tjetër. Është e dhimbshme. Okej. Po për festën. Mirë, për festën, hajde po e marrë. Rabin, ç'është një festë? Rabinin e zu hija hënës, fytyra ju bë mejt, e pyeta për një festë. Çfarë mund t'jetë ajo? Përse i gëzohet njerëzia? Urimet pa fund, buzëqeshjet pa klip. Mori e dha, deshi shumë të fliste, po më shikon të thua se nuk më njehte. Dëgjoj mik, për fest nuk flitet, kur festa vazhdon. Është si kur të flasësh për bukën e tryeza plot. Është si të lagësh me ujin derisa noton. Është si të numërosh parat kur ato nuk i prish dot. Është si të flasësh për shëndetin kur smundja të acaron. Ështet radhiteshin si rruazat e një tufe, po jo, nuk e lash të zgjaste qova gotën të buzët, shiova lëngën rufe, gjithë shka zu të rëtullohet, atëherë Rabini me preku supet si që ka zakon. Dëgjoj mik, që ta dish, një fest ka kuptim kur asgjë nuk të duhet më, je vetja, dëshirat më njanë, gjithë shka është e shkuar, festa të kujton të ardhmen, ngjyrë tek nuk ka, kujdes, mos mertur, bota feston zhytur edhe në një zgjyrë, por Rabin, e Rabinin e zuhia hënës, fytyra ju bë mejt, o mejt krejt. Zotër Zeneli, faleminderit shumë që keni gjetur sot kohë për ne, është gjithmonë kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ju që të them diçka, mendoj që ajo që është dashur ta them, kam thënë poezi, po ja vlen thuhet nga diçka mes rreshtave. Faleminderit shumë që më dha këtë mundësi.